Vllaznia ndonë se nuk konsiderohej favorite, ka treguar vlerat e saj dhe është shpallur fituese e kupës së Federatës Shqiptare të Volejbollit. Në ndeshjen finale të luajtur mbrëmjen e së dielës, ajo ka fituar me rezultatin 3-1 ndaj Partizanit, dhe kjo si soi djemtë e drejtuar nga trajneri Ermal Kraja, kanë merituar trofeun e vënë nga Federata. Partizani e ka nisur më mirë ndeshjen dhe përrjedhoi ullheqën në fillimin e saj dhe arrin ta fitoi pa shumë vështirësi setin e parë në shifrat 25-18. Duket se Vllaznia do ta ketë të vështirë ta përballoj këtë kundërshtar, por nuk është kështu. Në setin e dytë, është ajo që luan më mirë dhe fiton atë në shtesë me shifrat 29-27, një set që u jep besim kuqebluve të cilët ullheqin dhe në të tretin 18-11 dhe ruajnë në përsin, duke fituar atë 25-23 dhe duke kaluar në avantazh me sete. I katërti ndërkohë ka baraspesh dhe është Partizani që mundohet ta ullheq, por Vllaznia reagon mjaft mirë, duke arritur ta kthejë rezultatin në favor të saj nga 15-17 në 19-17. Një kthesë e tillë do i jepte zemër shkodranëve, që ndonë se dhe me lojtar të rinj në përbërje, treguan vlera dhe përrjedhoi, fituan këtë set 25-20 dhe krejt ndeshjen 3-1, duke merituar edhe kupën.